Komisioni Europian ka rekomanduar hapjen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Europian. Në dokument theksohet se vendi ynë ka shtuar përpjekjet dhe ka arritur rezultate të prekshme dhe të qëndrueshme në fushat kryesore. Për këtë arsye, Komisioni Europian rekomandon hapjen e negociatave për Shqipërinë. Ne rekomandojmë hapjen e negociatave sa më shpejt të jetë e mundur. Ne shpresojmë që Këshilli Evropian të hapë dritën jeshile paralelisht me metodologjinë e re. Shpresojmë që për metodologjinë të punohet nga të dyja palët. Metodologjia paralelisht me progres raportin e sotëm, i cili tregon qartë progresin e qëndrueshëm që është bërë në fushat kyçet identifikuara nga Këshilli, është një bazë e mirë për Këshillin për të marrë një vendim pozitiv 2 javët e ardhshme. Komisioni vlerëson përparimin e Shqipërisë në fushën e drejtësisë dhe reformës zgjedhore. Në rastin e Shqipërisë ne njohim progresin për zbatimin e reformës në drejtësi e procesin e rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, historikun e demonstruar në luftën kundër korrupsionit e krimit organizuar, duke përfshirë edhe kur bëhet fjalë për kultivimin e kanabisit e trafikun e drogave të forta. Raporti gjithashtu vën në dukje çështje të tjera të rëndësishme të tilla si marrëveshja për të ardhmen e reformës zgjedhore, përpjekjet për të adresuar kërkesat e pabazuara për azil. Në progres raport analizohet edhe situata ku ndodhet gjykata kushtetuese. Komisioni vë në dukje për plasjen mes mazhorancës dhe presidentit të Republikës. Shqipëria po bën përparim për të rindërtuar gjykatën kushtetuese pas verifikimit të antarëve të saj dhe ka emëruar disa antarë të rinj. Kjo do të krijojë baza që gjykata kushtetuese të rimarrë funksionalitetin dhe të rrisë besimin e publikut. Ekziston një mosmarrëveshje për një nga gjyqtarët e fundit e emëruar për shkak të një interpretimi të ndryshëm të procedurës së emërimit nga presidenti i Republikës. Komisioni i Venecias do të japë një opinion mbi këtë çështje. Raporti ndalet edhe tek dënimi i ish-ministrit të Brendshëm Samir Tahiri, ndërkohë që përmenden të gjitha rastet për zyrtarët e lartë për të cilët ende nuk ka një vendim përfundimtar. Në shtator 2019, një ish-ministër i Brendshëm u shpall fajtor për shpërdorim detyre nga gjykata e krimeve të rënda dhe u vënë në provë për 3 vjet e 4 muaj, si dhe u ndalua të kandidojë në detyrë publike për 3 vjet. Në vitin 2019, patëm 90 raste të reja të ndjekjeve penale ndaj zyrtarëve të nivelit të lartë, me 5 të akuzuar, krahasuar me 102 raste në vitin 2018 me 7 të akuzuar. Asnjë dënim përfundimtar nuk u dha. Edhe pse Brukseli ka rekomanduar 4 herë hapjen e negociatave, këtë radhë situata duket më optimiste, pasi presidenti Francës Emmanuel Macron nga konferenca e sigurisë në Myni deklaroi se në rast se Komisioni Europian jep rekomandim pozitiv, Parisi zyrtar do ta mbështesë. Ende mbetet për të parë se cili do të jetë qëndrimi i Holandës dhe Danimarkës, të cilat një vit më parë ishin kundër hapjes së negociatave. Okej, kemi nisur ndërkohë diskutimet nëse Shqipëria do të marrë një po me kushte apo sërish do duhet të presim për çështjen e negociatave. I referohemi këtu raportit prezantuar ditën e dieshme nga Komisioni Evropian. Me mua në studio është bashkuar Nirvana Deliu nga Lëvizja Europiane në Shqipëri. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që je këtu mëngjes me mua në studion 7:05. Isha optimiste në fakt në bisedën që po bënim paraprakisht. Si e lexojmë raportin e dieshëm të Komisionit Evropian? Raporti i dieshëm radh parë do të kuptuar që nuk është diçka që sillet e vetmuar në gjithë procesin e zgjerimit dhe atë se çfarë Komisioni Evropian kërkon që të arrijë përpara samitit të Zagrebit. Është pika e dytë e asaj që Komisioni Evropian e quajtur një përqasje me 3 nivele për zgjerimin dhe sidomos për hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Filloi me prezantimin e metodologjisë së re për zgjerimin në fillim të shkurtit nga komisioneri i zgjerimit, i cili ndryshoi pak a shumë mënyrën se si do të bëhet tashmë hapja e negociatave dhe hapat e tjera më pas. Dhe pika e dytë është pikërisht prezantimi i këtij, i cili nuk është një raport i mirëfillt, siç kanë qenë deri tani raportet që Bashkimi Evropian nxjerr për vendet e Ballkanit Perëndimor që aspirojnë të hyjnë në Bashkimin Evropian, por është më shumë një përditësi rreth atyre pikave dhe atyre rekomandimeve që Këshilli i Bashkimit Evropian ka nxjerr që Shqipëria duhet, gjithashtu dhe Maqedonia e Veriut, pasi është një raport për Shqipërinë dhe një raport për Maqedoninë e Veriut, të cilat ato duhet të plotësohen, pra duhet të plotësoheshin me kushtin që Këshilli më pas të jepte një po. Komisioni Evropian në vlerësimin që i ka bërë këtyre pikave ka dhënë vlerësime pozitive, duke ofruar edhe një herë apo duke qëndruar edhe një herë qëndrimit të tij dhe bindjes të tij që Shqipërisë duhet që t'i hapë negociatat pasi progresi është i prekshëm dhe i arritur për ato pika që janë kërkuar. Mirë, por kjo nuk është herë e parë që Komisioni mendon që Shqipërisë duhet i hapë negociatat, është herë e katërt, e 34. Çfarë do të jetë ndryshe këtë herë që na bën të jemi më optimist?
Ndryshe këtë herë është pikërisht fakti që, siç e thash pra, në këtë strategjinë e re, në këtë procesin e re për zgjerimin për vendet si Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, Komisioni Evropian nuk u mjaftua vetëm me ofrimin e raportit, por e filloi me ofrimin e një metodologjie të re të zgjerimit, e cila është metodologjia e cila do të ndryshojë mënyrën se si do hapen negociatat për ne. Pra, siç dihet tashmë, nuk do hapen më në mënyrë individuale kapitujt, pra ato do hapen në grupime. Këto grupime janë të bazuara në tematika, duke bërë kështu që nga njëra anë shikohet që është pak më e vështirë, por nga ana tjetër roli i vetë Bashkimit Evropian, institucionit Bashkimit Evropian përveç shteteve anëtare do jetë më i fortë, do të jetë më të futur në procesin e integrimit evropian duke monitoruar atë. Pikërisht, ky propozim nga ana tjetër ka qenë e ngjashëm ose ka marrë disa elemente të propozimit të Macronit, duke bërë kështu pra që Franca është shprehur nëse në raportin e ri, Komisioni Evropian do t'japi do ta vazhdoj propozim, pra do të ketë një propozim pozitiv për vendet si Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, edhe Franca atëherë nuk do të thotë një jo. Pra kjo është ajo që ndryshon këtë herë. Pra do të ketë një qëndrim të unifikuar midis vendeve anëtare dhe komisionet. Pritet në datë 26-27 shkurt samiti i vendeve të Këshillit Evropian, pra të mars, 26-27 mars, pra disa javë pas këtij raporti që neve kemi tashmë në dorë, dhe pritet që vendet tashmë, duke parë që Komisioni i ka vlerësuar pozitivisht rekomandimet e ofruara nga Këshilli, pra që Shqipëria i ka arritur, atëherë vendet nuk besoj se do të gjejnë më dot një justifikim për të thënë jo. Kështu që besoj që këtë herë hapja e negociatave do të jetë më së arritshme dhe e prekshme si për Shqipërinë ashtu dhe për Maqedoninë e Veriut. Më parë se do të vazhdojë të jetë të funksionojë njësoj si do të ishte herën e kaluar, pra do të kemi një konferencë të parë, një konferencë të dytë që do të diskutohet për Shqipërinë. Jo është takimi i datës 26-27, është pak herët për të thënë që ka një agjendë të mirëfillt, për momente janë nga nxjerr vetëm pika se çfarë do të diskutohen në këtë samit dhe një nga pikat është çështja e zgjerimit. E kuptoj. Mirë, ndërkohë duhet para se të vemi te data 26 dhe 27 mars, e kuptojmë qëndrimin e vendeve anëtare apo nuk presim surpriza këtë herë? Nuk duke ju referuar kësaj metodologjie. Nuk surpriza këtë herë, sepse duket që ka qenë vetë procesi, duket që po shkon ashtu siç thua, po plotësohen dëshirat dhe interesat e të gjitha vendeve. Pra si të vendeve anëtare, të cilat tashmë do të parashikojnë që do të përfshihen më shumë në këtë proces, do e kenë fjalën e tyre jo vetëm kur vjen puna tek vendimi në fund, siç është tashmë që pas një propozimi Komisionit të votojnë edhe ato, por të jetë përfshira gjatë gjithë procesit dhe të kenë më shumë interaktivitet dhe bashkëpunim me vendet kandidate për të kuptuar më mirë dhe këto problematika apo ku mund të ndikojë dhe ku mund të ofrojnë dhe ato asistencën e tyre gjatë procesit. Në tetor kishim 9 pika të vendosura nga Bundestagu gjerman. Çfarë ndodh me 9 pikat? Janë ende në konsiderat nëse i kemi zbatuar apo jo, apo tashmoj gjithë fokusi është e metodologjia edhe tek vlerësimi i komisionit? Po të shikohet ky dokument, që është një përditësim, si themi, për progresin e Shqipërisë, pra kështu është cilësuar, përditësim për progresin si të Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut, pikat që janë vendosur janë deri diku të ngjashme të integruara me ato që ka kërkuar dhe Bundestagu gjerman. Pra duhet kuptuar që thelbi kryesor janë çështjet që lidhen me kapitull 23 dhe me kapitull 24. Drejtësia dhe lufta. Është të drejtat e njerëzit, pasi ka një vlerësim këtu edhe për të drejtat e njerëzit në lidhje me të drejtat pronësore apo ato të medias, ka gjithashtu pjesën e kapitull 24, duke filluar që nga migracioni dhe tek azili, sidomos tek numri. Kemi vlerësim edhe për to? Kemi një vlerësim pozitiv edhe për faktin që është ulur numri i kërkesave të pabazuara për azil nga shqiptarët në krahasim me 2017. Pra gjithashtu dhe një bashkëpunim shumë i mirë që shteti shqiptar bën me vendet e tjera, sidomos kur vjen puna tek marrëveshja e riadësimit. Pra ne kemi pranuar të gjithë personat që të rikthehen në vend. Gjithashtu ka një vlerësim sidomos për reformën e drejtësisë, për vlerësimin e vettingut. Konsiderohet pozitive reforma e drejtësisë pavarësisht se ne kemi vite pa një gjykatë kushtetuese funksionale, kemi të paralizuar gjykatën e lartë. Procesi i reformës së drejtësisë është ndarë në 3 pika. Në fakt, si procesi i vlerësimit, që është një pikë më vete që është vlerësuar pozitivisht, si procesi i ngritjes së institucioneve kryesore të pavarura që deri tani Shqipëria i ka realizuar, pra dhe në 2019 kanë filluar të jenë të gjitha funksionale. Gjithashtu është parë që edhe pse nuk është realizuar akoma numri i plotë për gjykatën e lartë ashtu dhe për gjykatën kushtetuese, komisioni thotë që po punohet dhe po ecet me hapa të mirë lidhje me këto dy gjykata. Rrezikojmë ne që pavarësisht se mund të marrim një përgjigje pozitive për çështjen e negociatave deri në momentin që të antarësohemi dhe timi pjesë e familjes europiane, të jetë një rrugtim shumë i gjatë për Shqipërinë.
është një frikë. Me këtë metodologji të re. Metodologjia e re ka planin në fakt që duke qenë që vendet e Bashkimit Evropian dhe institucionet do ta monitorojnë më nga afër vendet dhe do të jenë aty për të qenë për të parë se si po shkon progresi, duke qenë që është futur edhe elementi i sanksioneve apo i ndëshkimeve, pra tashmë nëse nuk ka një progres që ato do ta cilësojnë të mirëfillt, atëherë mund të ketë një ndalim të negociatave apo dhe një kthim mbrapa të negociatave, por nga ana tjetër ata kanë parashikuar dhe shpërblimet. Shpërblimi nuk kupton që nëse shikojnë një progres të mirë, pra vendi është serioz dhe po i bën reformat ashtu siç duhet, atëherë ata mund të afrojnë vendin edhe me programe të tjera të Bashkimit Evropian, mund të rrisin edhe fondet më shumë për ta ndihmuar këtë vend apo për të investuar më shumë, apo si thua për ta afruar më shumë drejt procesit të integrimit gradualisht. Madje është parashikuar që mund të bëhet edhe pjesë e tregut të brendshëm. Pra, duke qenë që na kanë vendosur këto incentivat akoma dhe më të forta, pra sepse deri më tani neve kemi marrë një jo, por nuk është se neve kemi pasur një kthim mbrapa të procesit. Ne kemi thjesht si thua kemi ngecur në vend. Tani duke qenë që kemi edhe këtë pjesën e ndëshkimit, por nga të kthim mbrapa, domethënë ty e kuptoj kur ka një pezullim të negociatave. Mund të ketë rihapje të kapitujve. Kapituj që ti i ke mbyllur, ato mund të rihapen përsëri dhe mund të kërkojë edhe një herë. Pra nëse ka shkelje të drejtave të njeriut, pavarësisht se mund të jetë një kapitull i mbyllur, mund të rihapen, mund vendosen disa opening benchmarks të tjera që ti duhet përsëri ti plotësosh. Kështu që si të thuash, nuk është më një diçka drejtvizore, por është një proces. Ky procesi i cilis negociatave do të jetë edhe për afrim legjislacioni apo do të jetë edhe monitorim në terren që se çfarë ndodh konkretisht me ato ligje të cilat ne kemi përafruar me Bashkimin Evropian. Çfarë është e rëndësishme të kuptojnë radh parë që negociata nuk është se ne do negociojmë diçka tematike apo në një fushë tematike. Ne thjesht do negociojmë kohën për të arritur standardet që tashmë Bashkimi Evropian i ka vendosur. Prandaj bëhet edhe shqyrtimi apo që njihet si procesi screening, që me kërkesën e Komisionit Evropian, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut e kanë filluar që njihet si procesi pre-screening, është normalisht një proces deri tashmë de facto, pra nuk është se de jure ai njihet si një proces formal, por që si thua është një fazë parapragaitore që ne bëhet. Dhe procesi negociatave pikërisht këtë ka qëllim, që ti të shqyrtosh gjithë legjislacionin tënd kombëtar se sa është i harmonizuar ai me Bashkimin Evropian. Duhet kuptuar që Bashkimi Evropian nuk kërkon që ti ta kopjosh legjislacionin e BE-s fjalë për fjalë, pra nuk kërkon një kopi, por një përshtatje dhe me realitetin, me kapacitetin dhe me institucionet që ti si shtet ke. Sepse direktivat nuk kuptohet janë, si të thua, shumë të përgjithshme dhe nuk është se të ndalojnë ty të vendosësh edhe pika të tjera që të përshtaten dhe ty më shumë. Në raportin e Komisionit Evropian, kishte pika në të cilat kritikoi Shqipëria? Ose që mendoj se duhet bërë më shumë? Duke qenë që ky njihet si përgjegjësimi për progresin, janë parë vetëm elementet pozitive. Normalisht kur flitet për track record, sidomos për zyrtarët e lartë, të korruptuar, por edhe për kur vjen puna për krimin organizuar, normalisht që kërkohet një push më i madh, një shtytje më e madhe, sepse duket që numri është i lartë, por prapë kur vjen puna tek vendimet apo tek masa e dënimeve, aty përsëri Shqipëria vazhdon të çalon pak. Por që përgjithsisht kanë qenë sidomos kritika që keni bërë, por bëni më shumë. Asnjë nga vlerësimet që është dhënë te ky raport nuk është që nuk është bërë asgjë. E kuptoj mirë, ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05. Uroj një ditë sa më të mbarë dhe realisht presoj një përgjigje sa më pozitive në 26 dhe 27 mars. Pritet që të jetë një po. Pra Franca duket që mund të binte tashmë pas realizimit të metodologjisë së re dhe raportit që është si duket apo safat vetëm për këshillin, për ta lexuar, për të kuptuar që Shqipëria, Maqedonia e Veriut e kanë bërë tashmë punën e tyre. Faleminderit edhe një herë, ishte e kënaqësi një ditë sa më të mbarë. Kjo është gjithçka përgatitur për emisionin 7:05 edhe për ditën e sotme. Bashkë do të takohemi nesër në po të njëjtën orë. Ndërkohë do të jeni me Olën edhe me Krenarin në rubrikën pa recete edhe për ditën e sotme me personazhin e tyre vit. Ndajemi këtu bashkë, mirupafshim.